Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit Offside. Pra fushata vazhdon, edhe pse ne nuk kemi të drejtë të bëjmë aktivitete kulturore apo sportive, fushata vazhdon. Këndej thonë me distancë, andej grumblohen një 100 veta ku ka drita, e në një 300 veta ku s'ka drita shpërndahen, dhe me kryetari u ka thonë të mbani distancën. Kur i shofish, këndej thonë i respektoj masat, andej veç ato të reshtipar me maska. Këto qerët mbas, maskat i kanë ose në kraje dvume, ose këto poshte mjekra, ose qëto të krahi, ose këto bilet qëta më manmohet të mbash maskën, a? I varin kësha maskat e ne mendojnë se i respektojnë masat. Si të qofë, ne presim për partive politike të i respektojnë masat, nëse si respektojnë ato, para mendoj atër populli, gjimund boj. Si të qofë, tani do të njekim statuset e Enisit dhe do të këthejmë i studio për të vazhduar me misafirin ton për sot. Mirëdita shikues të ndëruar, jemi në emisionin e para fundit për këtë sezon me rubrikën e leximit të statusave më të bukur të javës. Burana Miti shkruan, njoftim për Gurbeçind, qaj polici me mështese që va mirë të pari çdo vjet në kufi, kur vajshin shpi ka vdek pi koronës, arsye ma nuk dum, mirë një pare me vete ma gjatë. E, vë kina zonë ngushtin, qokolada që va mirë të i burin kufi e me mështese, për rakët e të majisët gjanat, s'ka më arsye tim. Duhet na bini, si dëmos, si vjetë, se ina shumë krisë. Nu Isak, falni zotri, sa persona ka me koronavirus në komunën tuaj? A, janë komunën tonë, janë ketë me partinë tonë. Ave këto militantët gjibojnë. Ta i pajtë ish kusha ma i marë Ronaldo, a Messi, a i thot kryetari jonë, a kush ka dhe ngolla ma shumë, kryetari jonë. Kiti lidhin me kryetarin, nuk se di, shala ka përzin që të diavat frekse, kraja, ka zonë të më dhame shumë. Dardan Veseli shkruan, trashësia të shqiptarët e nëzitun kryesisht nga nanat. Ha djeljem se djali se ferit një bukë në vend të hanë. Tani ma vonë që ka e trash mëre kështu, po ko mos mu trash mëre e nanat e shkrete. Me unë si men të thëtë mësë unë që dheftofesh, mësë unë që të po unë që bësë së dheftofesh të Berat Bëzhala thëtë. Kur ta mendon njeri, për vitin 2020 kam pas edhe plane. Patologarit në këtë vit, ama poget edhe ky një kosisht me ne i pas ka pas do plane për ne. Para mendoni veç gjysa ka shku. Nuk e di, ama me pas qysh i kisha thonë, në regull jemi, pis, nuk kam kërkesa. Dhe unë mendoj se duhet tjena falemderus të kalem këtë vit gjallë e më lipim shumë e shumë. Arton Turkaj, e brenanën, në lopë, non stop postojmë për virus e për politik e që shikem punët lukë, ndërkohë qohet në i loqë pështën, poston qysh spjes dashnia. Arton si cali me gajlën e vetë, bëllo, dikush dashnia, dikush smundi, dikush skara ati. Që shton, nuk e di pse përzinjësh. Sherie Latifi shkruan. Vjetë shket vakës, shqiptari e bante darsme një avë para darsmës. E, kanë ka përcaj këtë vakëti, ma, s'ka. Shë e vishë të ka përcim gjafë. A dhe martona me muzika, pa darsëm, a me darsëm. Që kjo është, në këthejnë ketë, se një mujt ditë para slinshin dësmarët flinë në rahatë. E shtejnë, s'ka, as darsëm, as putere. Dhe statusi fundit për këtë javë, Labinat Miftari. Nuk bëtë mirë të kënjë popull që prioritetet e jetës i ka dasmën, perinat halkive, teneqen, me veturën gjalli babës t'i plasi këshit, betonin, shpajnë 4-4 perinat këshis, pache. Këta ishin statuset për këtë jaftë të dashër miqë, i dëshiroj një jaftë të këndshme. Pra ndoqëm statuset e Enisit, statusat nuk kanë fund. Njerë si që shkrujnë, interneti lirë si mjetë, statusat sa të dosh. Sonte kemi misafir koordinatorin për arsim të lartë në Agjensinë Nacionale për Programe Arsimore apo më shkurt Erasmus Plus. Pra para jush, Astrid Recep. Astrid, mirë se erdhe në Offside. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjetë dhe falënderit për ftesën. Falënderit juve që pranuat ftesën të vini. Astrid, pandemia apo thonë më sakt ajo forma e re jetës në distancë, edhe maska, na ka kthyer më shumë ka njerëzorja apo na ka bë më jo njerëzor? Po, pandemia i soli edhe të mirat edhe të këqia.
për mendimin tim, ti nisim me të mirat një. Po, po, po. Ashtu të nashkoj pak më së mirë. Për mendimin tim, mirat është se nuk të frinë asë kush më basë shafe në market, në bankë më bahet rent. A më rendi më bahet për jashtë, më renda jo. Ka edhe më brenda kom pa, unë pata rastet edhe më brenda unë bajete. Kurse për të këqijave në ka si edhe pak nervos. Po? Edhe sigur tani në basë pandemis, psikologët të kemë bëgjipu. Ne në fakti kina pas tip psikolog me emisionet para prake, edhe ata kanë nevoj për psikolog më duket. Astrid, problemin e parë që e keni ju me syza, kur e vëndoni maskën, a mendoni se jeni qërua, po... Se zakonisht avullohon syzat, unë dit me syzat e djelit, e provova e dhe thash... E kështu, gjithmonë mundohem të mbaj maskën ku të mbulloj dhe hundër, ama ajo sjell probleme dhe mi avullohon syzat. Edhe ndë njerë kërë gjej rastin e ullin ndër hund, ama kërë ullin ndër hund, kujtohet statusi që e boni njerë shërës e nisi, edhe tha, Elmedinem duke kështë shkrujt, qiptari futën unë dhe të skunë vëshë ju ndër maskën. Kështu që tani mundohem, dhe të kure huli maskën, dretë njerën më shkëm, kujtoj e statusja, e tha, majma mirë të avëndoj, mësë më shofë Elmedinem. Kështu që e di e kom matë problema, e mbaj maskën vetëm kur janë në hapëshin në bjullë. Unë besoj se nëse zgjatë kjo punë e Covidit edhe një komat gjatë, me siguri njerëzit kreativ do mendojnë edhe për pjesën të ujë që... Po, sigur. Edhe mendoj se dhëtë njësit mendoj. Njerin maska që nuk javullon syzë. Po, dhëtë njësit mendoj. Dhëtë njësit mendoj, ashtu është. Astrid, kalujem në temë, je koordinator, si të prezentu ma herët, apo të thënë shkurt Erasmus Plus. Shka është Erasmus Plus për shikusit që e dëgjojmë për erët parë? Kështu, unë jam koordinator për arsim të lartë, kryesisht në Agjenci Nacionale për Programe Arsimore Europiane dhe Mobilitet, apo ndryshe si që quhet Erasmus Plus. Erasmus Plus është programi Komisionit Evropian për këmbime, për trajnime, për arsimim, dhe është një ndër programet të cilët më të sukseshme dhe tani. Që sa ko ekziston ki? Erasmus Plus... Si Erasmus Plus funksionon nga 2014 dhe në 2020, kurse tani nga 2021 është një kornis financiare që e qimë ne 7 vjeqare, nga 2021 dhe në 2027, nuk e djetë vazhdoj me Erasmus Plus apo PAT Plusin, apo t'ja vëndër një minus, e ndë jemi në diskutime si për me Bruxelles. Këtë Plusin do t'ja hekin se kjo pozitivja tash është... Po, sigur, po, kjo pozitivja mund ndikohë e pak. Edhe, mirë po, vazhdojnë edhe sukseshmëria Erasmus Plusit që jetë në të se Komisioni Europian dhe Parlamenti Europian diskutojnë për atë se a do t'i dëfishojnë apo trefishojnë mjetët. Nëse fërim e numra, so pikto i venë për 2014-2020 mjetët kanë qenë 15 miliard euro në nivel të gjithë programit, dhe më thonë, ata diskutojnë a do jetë 33 miliard apo do jetë 44 miliard. Dhe më thonë, parat bashkimit Evropian? Po. Që mundohen me parate vetat në mbushin me mend neve. Kështu e... Qa shtë të njëse? A mund se cili student jetë pjesë e këti programit? Po, gjdo student i regullë është pjesë e programit. Këtu dhe jetë të theksoj faktin si nuk është vetëm për student. Mirë po është edhe për stafin akademik, edhe është për stafin administrativ. Në më thënë, në kuadrin, në kuadr të arsimit të lartë, ka 4 mundësi të cilat mund të shfrytëzojnë, ku 2 mundësi janë për studentet edhe 2 mundësi janë për stafin akademik dhe stafin administrativ. Pra, studentet mund shkojnë në këmbime studentore edhe në praktika studentore, kurse stafi akademik mund të shkoj të ligjeroj diku në një institucion të arsimit të lartë, apo stafi administrativ shkoj në trajnimet të ndryshme. Ne si Agjenci Nacionale jemi implementuës të këti program Erasmus Plus në Republikën e Maqedonisë së Veriut, edhe punojmë në 5 fushat ndryshme, thash një ndër fushat të cilën ja e u thejgjë unë është arsimi i lartë, punojmë në fushën e shkollave, arsimit profesional, arsimin e të rriturve, të rritë, dhe më thënë janë 5 fushat të cilët imbulojmë, edhe diku kemi budget për këtë vit, ku kemi dhuruar grante për gjitha institucionet të cilët janë në Maqedoni, diku të 12 milion euro. Kjo është një pasqyre shkurt e asaj se qka bëjmë ne.
Dhe me thënë dhe ku punojmë të ne, në cilat fusha punojmë ne. A ka me të njofshëm të kjo puna juaj, apo Esopi, shkojnë si mbas procedurës? Ka me të njofshëm. Se kur e përmendim, ose Amerikën, ose Bashkimin Evropian, më njerë e dim regulat, pa të njofshëm, do t'jesh person adekuat për atë pun, apo atë lëmi. E kështu, Esopi, ka me, kemi marrë ne maila gjithmonë, mirë po ne kemi pak ma lenë se ne kemi këtë punën e decentralizume. Ne pa japim pareve institucioneve të arsimit të lartë. Mm-hmm. Japim pareve universiteteve, instituteve të ndryshme. Edhe thëmi që ju ruajnjini ato autonomin që e keni, mm-hmm. mirë po ka disa postulate të cilat duhet i respektoni, të cilat i ka vendosë Komisioni Evropian. Edhe ato respektoni. Ne u shkrimi dhe njerë sëpim kontrol, pim një kafe. A disa të mirë jemi në kontrol kushtë. Mm-hmm. Pim kafe, na marin me të mirë, a keni hunger book, a jo, shojmë dokumentat. Ne se si book mund të japin me pare të tuja. Se po, se ka para. Ti, po, mirë po, du të them se edhe a keni... A cilat janë ato postulate që duhet i respektojnë institucionet? Po ka, përshimë, ka vlerat të cilat i janë të vendosura nga Komisioni Evropian në përzgjedhjen, kryesisht në kriteriumet të cilat një student apo një staf akademik mund të shkojë, edhe asnjë nuk duhet merren ato suksesi, nuk duhet merret që vetëm ato studentë të cilët janë 10.00 mund të jenë pjesë këmbimit, vetëm ai student i cili e njeh gjuhën angleze në nivelin C1, C2 apo B2 mund të shkojë. Kemi kurset ndryshme, kemi testet ndryshme për gjuhën. Domethënë ka disa postulate që ku thotë këta kriteriume duhet të respektojnë, duhet të jepin gjithë secili duhet të jepit përparësi e njëjtë të trajtohet njëjtë. Domethënë çdo student të trajtohet të trajtohet njëjtë. A ka dallim drejtimi i fakultetit apo të gjithë janë? Jo, ne japim grante në aspektin e numrave. Mm-hmm. Shembull, universiteti aplikon për mobilitetet, tetet mobilitete në bazë të performancës. Mobilitetet që ble studentëve mobila apo? Po nëse du mund bli në më... jo, dhe përten janë mobilitete, apo këmbime studentore, apo këmbime të stafit akademik, apo trajnime të stafit administrativ. Kështu që ne ju apim atyre si grante edhe ato më pas i menagjeni, mirë po duhet të kënë parasysht kryesisht ato që thash të ndajnë në gjitha drejtimet. Mos jepet mundësi tani çkën tet vetë nga fakulteti juridik, kanë aplikuar nga fakulteti pedagogjik, atyre mos japet përpërsi. Domethënë, do të kesë një proporcionalitet në drejtime, po. Thaj se shkon edhe stafi akademik? Po. Për çfarë? Ka stafi akademik, shkon, mund shkojë të ligjëroje, po. Mu jo mund shkojë të ligjëroje çesement. Ah, çesement. Po, çesement, ka shkon në universitetet në institucionet të arsimit të lartë çesement një afë atje ligjëron. Ka stafi administrativ mund shkoje të trajnohet, kështu që kemi mundësi për gjithë, kur flasim për arsimin e lartë, gjithë kategoritë në arsimin e lartë janë të përfshira në këta mundësi. A si aplikohet për të fitu një bursë? Një grant. Nëse i themi një, tash, një grant. Ne kemi lecu sa për punën për vete, se ne kemi decentralizu këtë punë, edhe njerë të potenciojnë institucionet të arsimit lartë aplikojnë të ne, për grante apo për mobilitete. Edhe, ata kur aplikojnë në bazë të performancës që kanë tregu vitin e kaluar, ne u amiratojmë ato mobilitete dhe më pas ato nxjerrin konkurse posaçme për semestrin veror dhe për semestrin dimror që duhet të shkohet. Normal se për një institucion i arsimit të lartë të aplikojë te ne, duhet të ketë edhe kartën Erasmus, e cila i përmban ato postulate, për atë kartë Erasmus aplikohet, tani e patëm aplikimin, ku një ndër pikat kryesore sopi ishte aty digitalizimi. Mm-hmm. Ne jemi ma dobët, mm-hmm. edhe institucionet arsimit të lartë i lexova disa aplikacione qalojnë në aspektin e digitalizimit edhe në aspektin e internacionalizimit. Mirë po thash, do kemi kohë të flasim edhe për ato. Edhe kur ato i hapin konkurset, më pas studentët aplikojnë të ata, ato bajnë përzgjedhjen, grantet ja, u ajapin varësisht nga kategoria ku shkon studenti, në cilin vend shkon studenti, edhe pasi kthehet, mbush raportin e ndërkon te ne edhe faqe. A ka një numër sa universitete janë pjesë e këtij grupi? Po, domethënë nga gjithse 26 institucione të arsimit të lartë të cilat ekzistojnë në Republikën e Maqedonisë së Veriut, 25 institucione të arsimit të lartë kanë në kartën Erasmus, edhe për vitin e patën kartën Erasmus për vitin 2014-2020, tani kanë aplikuar, bën riaplikim për për të marrë atë drejt për të aplikuar në programet Erasmus, plus edhe të shohim rezultatet çka do thonë mbas të performancave që kanë treguar. Në kuadër të Unionit Evropian, sa shtete apo sa universitete
marrin pjesë. Kështu, domethënë programi Erasmus Plus është program i cili është në gjitha shtetet anëtare të Unionit Evropian. Edhe aty e bëm pjesë plus Republika e Maqedonisë së Veriut, është Turqia nga viti 2019, ne jemi me një këmbë Serbia, po me një këmbë në Evropë. Po, është Islanda, është Liechtenstein, domethënë janë këta plus vendet të cilat janë pjesë, edhe Norvegjia të cilat janë pjesë plus e programit Erasmus Plus. Edhe është për ne kemi fat sopi që jemi pjesë, pasi që shfrytëzojmë të njëjtat mundësi edhe të njëjtat kapacitet si gjitha vendet të cilat janë pjesë e Unionit Evropian, edhe e kemi atë mirën se për qenë çdo vend që është pra në Unionin Evropian, për qenë pjesë e programit pagun, ne i themi entry ticket, dhe më thanë ticket bilet hyrëse, kurse ne kemi falë. Ne kemi e marrim i pafondeve, më thanë i bëjmë ato me financa, ato trika. E pagujmë me pare të atine. E pagujmë me pare të atine, në atë aspekt, edhe kjo është ajo e mira e cila e kemi deri tani, mirë po i shfrytëzojmë krejt si me qenë pjesë anëtare e Unionit Evropian. Po atëherë pse duhet të him BE, ne i shfrytëzojmë kur do him BE, ndoshta na çojnë edhe pagu. Kur do him BE shumë atë përpara ta marrim sopi. Apo do duhet të pagojmë ne atëherë se. Do duhet ato po të pagosh të pagosh, mirë po do ka beneficione shumë të mëdha financiare, shumë më të mëdha financiare sa që kemi tani. Unë thash për grantin e tani kemi dhënë 12 milion. Kur kemi pjesë sa i përmende paret, mule. Qëte, ndajve si përpare. Në Roma Street. Si, marin. Shkom, që, të përpare për më. Ta gëzësh ma izën. Për ditë linjë, po të para disa ditëve, ma bletin, e në sotin, nejse shtemi. Ta gëzësh, nejse po. Qerat më i kalzon që ti kanë. Ndajve si përshë i përpare, nëse. Po. Unë e mo student, së mbohën, i bo në do vjetë para dë ditëve, si thash. Dhe që të pëjtë e stritin, a hapim pare këto për pakamata, ma, të fa njerëzit. Kush? Gjipunështë e. A, ato njerëzit mund gjipunojë? Njerëzit të gjipunështë. Njerëzit mund t'apin pare, ama institucioni nuk ja pare pakamat. Pakamat? No, nuk ja pare. Me t'njofshëm? Se toj t'kina t'njofshëm shteni. Dush, i njofshëm në dole, mo. Këto mua vete nuk pa para kamera. Pak. Për qëtë jam zorë, me. Për është e, a qëllo? Në përpunën e pareve të lene... Jo, e nisi e ka se e bon para kamerës, më të sëndi së në thush se s'ku më thonë. Aha, okej. Në më thonë, institucioni nuk ja pare. Ane? Ta dish. Nëse du është në të shkësh, në Gjermani një 4 mund, ma nuk qëkësht t'i pësht letra. Po qëkësht studiojsh, ta krysh një semester, provimet që diapisha gjithë të të pranohen, maris burs për ato 4 mund, po atapin pare, nuk dhe t'i këthi shiqë. Si këthi shiqë? Nuk, si këthi shiqë. Te nëse ki e pak ma im bledhe t'a gje, s'ka në mpële së shumë, mësi si lip kanë t'i këthish. Po, e disa 520 euro në mujtë, po e 520 euro në mujtë. 520 euro në mujtë? Po, po. Në cigare, në kafi, pa e qaqë. Po, shte i problemi jo të atë. Shkjo, no, ku në interesovën dhe që të ndreqin i shpaj, thosh, dhe një pare, mo. Ti ka ndaj miliona që i buon pare, se ta mua betë për. Gabim, atër duhet të qeveria. Po. Të qeveria? Të qeveria. Gabim, nuk ka kjo dera, dhe me. No, këta dera tjetër. Oke. Astrid, sa student vinë të ne, prej këtine kryre vendeve? Shiko, sopi, une, para të ditve, i pa është analizat, po, kemi statistika të cilat përdicohen në baza ditore. Edhe u habita nga fakti ku gjisin maqenik kanë arë diku të 2400 mobilitete janë realizu. Në më thonë, 2400 mobilitete kanë hyjnë maqenik. Student? Jo vetëm student, profesor, staff akademik, student, gjithë janë 2400. Mirë përgjë, është fakt interesant ku numëri më i matë janë profesor. Në më thonë, profesor të huj vinë edhe shesin mend të në atë aspektin, ligjerojnë më tepër, kurse student kemi më pak, numëri 700 ishte diku, më thonë diku të 1700 janë më tepër staff akademik edhe profesor të cilët vinë. Që kanë artë në mësojnë ne. Që kanë artë në mësojnë, a ne më tepër qojmë student. Po se ne. Dhe më thonë, edhe është ajo të regonë në atë aspektin se ku gjendimi me në cilësin dhe internacionalizimin e arsimit lartë. Edhe thash është tepër fakt interesant të gjithashtu ku vinë në praktik. Diku të 550 student kanë artë në praktik në Maqedoni. Bëjnë praktikën në Maqedoni. Në më thonë, prap të regonë që edhe pse një vend i vogël, edhe pse mund qëhemi vend me më pak para, me më pak vlera, me më pak
mund perceptojmë ndryshe, mirë po, ka njerëz të cilët vin edhe shfrytëzojnë eksperiencën nga kompani të ndryshme të cilët janë në vendin tonë. Edhe me të vërtet ishin disa statistika të cilët ne lirisht mund mburemi. Edhe tani përgatitim edhe një analist në kryesisht në sektorin e arsimit të lartë, ku do dalim edhe do prezantojm ku kryesisht do shohim konkretisht numrat se sa student kanë shkuar në mobilitet, sa kanë ardhur, çfarë vlerash na kanë sjellë, se sopi ne nuk duhet ta shohim atë se kur shkojmë në ditë informative, i tregojmë studentit se ka keni mundësi për këmbime studentore dhe nuk duhet ai më njëherë perceptohet, do shkojmë dëshëtisim, do të thonë na çelin ekskursion, do të thonë Erasmus Plus nuk është ekskursion. Erasmus Plus nuk është nuk është agjenci turistike. Është shkosh në ligjërata, shkosh një lloj trajnimi, fakulteti, je në proces arsimor. Gjitha provimet të cilat ti i merr atje, i jep. Kreditet pranohen këtu dhe ti vazhdon më një atë semestrin që e ke kry, vazhdon edhe semestrin tjetër. Domethënë nuk humbën semestër nëse shkon. Humbën semestër, domethënë edhe ti ajo që është më rëndësi sopi ti sjell vlera. Dhe ne duhet përkushtohemi për ato vlera, domethënë për vetë programi Erasmus Plus ka më të për qëllimin që vlerat europiane ti sjell në vendet tam, domethënë, edhe nis ti kultivoj, nis që jetojmë ato vlera, edhe që dal nga dal të bëhemi jo vetëm pjesë e Unionit Evropian si vend i Unionit Evropian, ne jemi shtet antar, mirë po me të vërtet me gjitha ato vlera të cilët duhet i posjetojmë si shoqëri. Andaj them që është tepër program i mirë dhe nuk e them pasi që unë jam aty apo unë jam që 2 vjet e gjysë aty, ka njerëz që punojnë aty që 10 vite, mirë po e thon vetë studentët se kur shkojmë në ditë informative, tregimet të cilat i ndëgjojmë nga vetë studentët janë me të vërtet mbreslanse. Shkoj thotë, unë shkoj thotë në vend në Gjermani, falë sopitat, unë thotë shkoj në Gjermani, vetë dhe të gjej policinë me Google Map, dhe të gjej shkitin drejt që dokumentat vetë, nuk e kam babën, nuk e kam nanën. Bonë më të gjinë shumë njërë. Po, dhe të bënë i panfarët, dhe më thonë dhe të imena gjej financat, qa që kam 520 euro të paguj banesën, edhe kjo është vlerë. Dhe më pas ata kur kthehen ato tregimet të cilat i tregojnë me të vërtet janë tepër mbreslanse. Ti si koordinator, sa shtete ke vizitu apo a ke vizitu në një program edhe cili do ishte ma përvoja ma interesant? Kam qenë shumë shtete. Duke fillu nga India, Rusia, Ukraina, shtetet e Evropës, nuk i numroj. Të gjitha, edhe ka eksperiencat ndryshme, më thënë në atë aspektin... Unë do kësha vishu i ndi. Shiko, të tregoj drejtë, sincerisht, nga gjithdo vend kur jam këthyr, kur kam ateru në aeroportin tonë, Shkup, kam thënë, sincerisht e them, kam thënë ku isha dhe ku erdhe. Vetëm kër u ktheva nga India, kër e po ashtë flamurin, shmukzova. Dhe më thënë, musë më pëlqeu as pak. India, jo, ishin 6 dit në Indi, në Saem të arsimit të lartë, ku kishte mbi 2000 përfaqësues të institucioneve të arsimit të lartë, ishte një eksperiencë e shkëlqyer në aspektin profesional, mirë po në aspektin e asaj kur gjesh pa kohë dalish qëtitish, unë rria mbrenda pasi që nuk më pëlqente, edhe them që në atë aspektin profesional ka qenë një përvojë e mirë, e bukur, mësojsh, njoftosh njerëz, kulturë ndryshme, pak interesant, dhe më thënë, nuk kemi mësuar me atë kulturë, e balafaqosh, mirë po, them që prapë në Evropë, djemdem, po, më mirë, po. Ti ke qenë në Amerikë e din, ndoshta e ki të regu shpesh ato përvoja të toja, mirë po, unë them gjithmonë me Evropën s'ka, dhe më thënë, në Amerikës du qëkoj, pata një mundësitëshke, se kam... Problemi është se javën e kalume e patëm Lulzim Hazirin në emisione dhe Lulli e ka definicionin për Amerikën, gjdo gjë është e madhe. Më thonë, s'ka kur gjotë vogël në Amerikë, janë krecin dhe të mdoja, edhe kjo tavolina, po të takishim emisionin në Amerikë, me siguri do ishë 7 me te. Ama e në ne do ishë në mdoj. E në unë do isha 4 metre, po. Astrita, mund shkoj e dikush bedel për dikën tjetër?
Be del besoj e din Po, po, nëse dën shkoj e nisi mundet, ama qëtër për këtë qëtër kanë s'mundet. S'mundet, sape. Bedel s'mundet. S'mundet bedel, Jo, jo, bedel s'mundet. Se unë e kom hap një, si tem një ofertë në Facebook, unë shkoj bedel në pushim, kush do të më, këto që s'kanë ko, unë shkoj, ama i zgjedhi vendet, edhi, nuk shkoj kudo, tash kush do më paracitet që s'ka ko, që do të shkoj e në pushim, unë shkoj bedel, pa problem, po thash për në ketë Tene, jo, punën e Rasmusit. Me, në punën e Rasmusit nuk ka bedel, shku me, thash mund të bëjmë një mundësi t'ja vapi me nisit nëse dënë qkoj, t'a registruje një magistratur, një fakultet. Ose fakultet e dhe qkoj, ama ju për vitin e vetë, të në no, bedel. Prap. Prap. Nëse nëse shkojnë e nisit, si me shkuen e une. Po, dhe më thonë, a i mu me bëjnë si me taj, dhe më thonë, shko bedel, si bedel për taj, po. Qëfar ju duhet asrit më konkretisht studentve? Apo na... cilët kushte duhet t'i plëtsojnë, cilët edhe pse pak më herët i ceket disa sende, po për shembull një student që na shef tash, edhe nuk e din se për çfarë flasim, t'ja spjegojsh, do të thonë, prete dere banesës, deri te... Dera konviktit. Dere konviktit në Gjermani. Në Gjermani. Oke, okay, kështu. Dhe me thonë, gjitho student i cili është interesun në shkoje, fillimisht në gjitho institucion të arsimit lartë ka zyrë për mardhënë ndërkombëtare. Duhet të shkohet paraqitet në zyrën për marrëdhënie ndërkombëtare. Çdo institucion i arsimit të lartë shpall konkurs në bazë të postulateve që i përmendëm më lart. Edhe në bazë të konkursit ne thash që vapim autonomi vet ato të zgjedhin kriteriumet edhe dokumentet, mirë po ato janë më kryesore, domethënë shohin CV-n, letër motivimin, numrin e provimeve që i kanë dhënë deri tani, kopjet të indeksit e kështu me radhë, që kanë bërë pagesat, aspektin financiar e kështu me radhë. Edhe aplikon, ka procedura, ka komisione të cilat bëjnë zgjedhjen. Me rëndësi është ku ata student, dhe më thënë, mund zgjedhin institucionet të cilat paraprakisht fakulteti apo institucioni i arsimit lartë ka marrëveshje bashkëpunimit lidhur me ta. Edhe mund të zgjedhin ato, ka një listë çdo institucioni i arsimit lartë, zyra për marrëdhënie ndërkombëtare i ofron. Thotë, çka studion ty? Thotë, unë jam shkenca politike. A, shkenca politike, mund shkosh në këtë fakultet, ne kemi me këtë fakultet marrëveshje bashkëpunimi, me këtë fakultet marrëveshje bashkëpunimi, me këtë fakultet marrëveshje bashkëpunimi. A të pëlqejnë këto? Jo. Nëse nuk të pëlqejnë ato, vetë studenti mund të marrë iniciativë në bashkëpunim me koordinatorin apo koordinatoren që është, ku don, në cilin universitet don, shkruajnë letër që të nënshkruhet marrëveshje bashkëpunimi me atë fakultet, edhe pasi që nënshkruhet marrëveshja bashkëpunimi, nëse e pranojnë si student, mund të shkojë edhe në atë fakultet ku dëshiron studenti. Mirë po, thashë, me rëndësi është që kriteriumet të cilët i vendos zyra për marrëdhënie ndërkombëtare pranë institucioneve të arsimit të lartë, janë kriteriumet të cilët nuk janë tepër kufizuese, dhe më thonë, një student që ka notën me mesatare 8.5, mund shkoj, mund shkoj një student me notë mesatare 10.0, nuk është pa tjetë atë dje perfekt anglishtë, ne kemi diseminojmë linqe për trajnime edhe për gjuhën angleze edhe për testime për gjuhën angleze, dhe më thënë ka fast, para përgatitore, gjithë që ka është të përmire e koordinua. Tani me procesin e digitalizimit ma pak dru do presim sopi, po? Se tani jemi me kornizën e re financiare, gjithë që ka do fikse funksionin në bazë në studentit dhe ketë në aplikacionin në celular, gjitha informacionit edhe do aplikojë online. Mo nuk do kërkoj se letra të qoj, deri te Erasmus koordinatori, kështu që ne jemi gjithmonë në shërbim të studentëve që ta thjesësojmë gjithat procedurët cila është e parapamë. A ka ndodhë në një student të shkoj edhe mos kthehet, martohet me letra? Deri te ne s'ka artë një gjithë tjithë, nuk ka artë një gjithë tjithë, po. Mirë po, ndoshta, në thë nuk i ditë. Më pëlqen ajo të studentët të cilat janë gjek, dhe më thonë, janë te për cintjerë, thot. Astrid, unë e kam bo një të shkoj. Unë e të shkoj në fakultet, din gjek orë. Ama du të punoj, e kam minë që në gjek. Dhe më thonë, du të punoj, a mund të punoj unë. Dhe më thonë, në suaza... Ta shfridzoj e... Pyesën, po, në suaza të asaj që është e lejueshme në kuadër të Erasmus programit, mundësi të tjilë nuk ka. Mirë po thash, ka student të cilët në mënyrë të vetën i gjenë ato mundësit edhe i shfrytëzojnë mundësit e tila,
Ama deri tani sa pyes kum ndëgjoj ndonjë tatuazh. A ka ndonjë far vize apo ndonjë leje programi për një kohë caktuar apo po? Programe, këmbime studentore sopi janë nga 3 deri në 12 muaj mund bëhen brenda një cikli studimor. Shumë në bachelor ti mund të shfrytëzosh deri në 12 muaj. Shkosh një semestër ta bësh në Budapest, një semestër ta bësh në Berlin, kur je në master gjithashtu takojnë 12 muaj, domethënë prej 3 deri në 12 muaj. Kurse praktikat janë nga 2 deri në 12 muaj. Domethënë leja e qëndrimit është për atë kohë. Për atë periudhë të cilën është e caktuar. Ne kemi një problem të madh sopi. Me qëni, me studentët që vinë, të ne edhe prandaj ne kemi numërin e vogël studentëve që vinë, nga si tje ne nuk i trajtojmë ato si Erasmus student, po ne i trajtojmë si student hujë. Edhe studenti kur vinë, njerë ka problem, njerë ishte problemi që duhet ta në ambasadat ku pre ku vinë të aplikohet. Më pas e thjeshtum atë problem, le vje një këtu di regulloj dokumentat. Deri sa i merë letër njoftimin si studenti hujë, i kalon mandati ati 4 muaj semestri, e merë letër njëftimin edhe këtë semestri, këtë prapë, dhe përthonë, ne ende nuk kemi, i trajtim Erasmus studentët si student huj dhe kjo është pika jo në dobet. Si kur dikush kartë punoj e këtë. Po, dhe më thonë, në atë mënyrë i trajtim, a është Erasmus student. Dhe më thonë, edhe ne prandaj gjithmonë e pregatitim këtë analizë edhe në bas të dhënave nga analiza që dhe i kemi, dhe him në diskutim të më të qeshëm me gjitha institucionet të cilët janë për katëse. Që ta thjeshtësojnë. Edhe që ti thjeshtësojnë për të periuda. Se më më të pëjtë i astritin. A vu ka ndodhë astritin njerës dhe një student të ju thërë të thëtë a bon pak ma shumë pare në mujtë të më qeni. Të pëjtë një pëse po nuk janë të knaqët shpajës. Sa i demek vaqën në shpaj, ato 500 euro. Po, ka kësi raste, kryesisht e njështë kërë shkënë në Suedi, nuk u dalim 520 euro, janë shumë pak. Edhe në thinin telefon, ape ne me ndumë se me 520 euro do kalujma me i lipim edhe plus familjes një 200 euro. Si tja bëjmë qëta, po, qatë që janë, në më dhe atë janë mundësit, mi po me programin e ri financiarështë që mundësot, e njështë dëkese ma të përpare, ama jo prapë për që shpaj. Në më thonë, dhe kese pare. Po me nëjë shpaj, është në si student. E nisi e ka problemin nëse shkonë ki, a dhije se... A, ki të qënë shpaj, ha? Po. E nisi nuk shënë... A me nëjë shpaj, në shpaj, ki, bëjmë fakultet. Cosëm, dhe nise. Shkojnë 4 vete. Shkojnë 4 vete, po. Se në unë jam 4 vete në shpaj. Pajte dhe pajte. Po, mundish, 4 vete mundish kë shpaj. Po, po, të 4, ta aplikojni, registrojnë. Ka 600 gjatë e dore. Qajnë une të gjithë të japë, usës buna. Qëka të deshe të qërësoj se... Pajti njerëzit, pajti në mund që kemi familja në okë. Ki e sapin, 4 veta? E saj, përket e saj, une atë shkoj e në okë, une ku tjesë, e shkoj vesh pasoshi të vjetë një vullë. Bardhe kam ala. Se ala si ka vullë një vullë. Ala një vullë si ke vullë? Ala. Ne se më vëzë vitit 3 e që i të pasoshi. A, u të shkoj. Në të në marë, Astrid. Ej, në të në marë. Këtheja pra. Astrid, cilët do ishte apeli jo të studentët? Edhe, qëfar përvoja është? Për një student studioj një semestra, apo dy semestra në Gjermani, në Francë, apo ku e di, në Suedi? është e përvoja mirë. Në më thënë, këtë nuk e themu, e thunë statistikat, sopi 99% e një studentëve të cilët kanë qenë edhe stafit akademike edhe stafit administrativ, e rekomandojnë këtë program. 99%. Është thonë një përvoj studentët, ne kërë shkëm kemi aqasjen tonë, kërë shkëm në dit informative që të njëftojmë studentët për mundësi që i ofronë vetë programi Erasmus, marim edhe studentët të cilët kanë qenë edhe të tregojnë ata përvojat e vetë dhe të ndërgjojnë vetë studentin nga studenti. Pasi që thotë, pëse ti besojnë këti nga shkupi që ka arsë? Dhe me thonë, edhe ata përvojët të cilët këmbehen në ata ditë informative, me të vërtet janë breslanë, se unë e potencova edhe para, dhe me thonë, ata i definojnë si përvoja jetësorë. Edhe unë kisha një apel, që sa më shumë ti të shfrytëzojnë, unë kryeva magistraturën në vitin 2013, ku se kam patë këtë mundësin e Erasmus Plus. Edhe, mirë po kanë shfrytëzuar mundësia tjera të cilët kanë qenë atër, mirë po kjo është tani këtë mundësi që e kanë studentët të shfrytëzojnë maksimalisht, pasi që ne ju apim fonde institucioneve të arsimit lartë. Kam fonde institucioneve të arsimit lartë, në që fëse duhet
plus, ka janë paraqitur student plus, edhe japim edhe fonde shtetë. Me rëndësi është që të ketë interesim edhe të ketë vullnet mirë për çku. Ekziston të sopi një skepticizëm, kryesisht në vitin 2016-2017, mirë po në vitin 2018-2019 kjo ki numër urit, realizishmëria e tyre granteve urit, nga se kur vinin studentët edhe të rikonin shokve, shokjeve se si ka kalu. Edhe gjithë, dhe më thëmë word of mouth, si është e ju këtë duke edhe pol... Në gjithë këtë vazhdo në programit, është gjuha angleze që... Po, po, në gjuha angleze. Më thënë, ata ndjekin... Edhe në Gjermani, edhe në Suedi... Po, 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 krejt. Ndjekin... Ata ndjekin ligjeratët në gjuha angleze, japin provimet në gjuha angleze. Kemi pas raste ku studentët kanë zotruar shumë mirë gjuha ku kanë shkuar, kryesisht në Turqi, gjuha turke, edhe kanë hyrë në ligjeratat edhe në gjuhën turke, kanë hyrë në ligjeratat edhe në provime edhe në gjuhën turke. Nuk ka qenë diçka e ndaluar nga ana e universitetit atje apo institucionit të arsimit të lartë. Kështu që mirë po kryesisht është gjuha angleze. Unë do doja në këtu të potencioj faktin që ne si agjenci ekzistojmë nga viti 2009, kurse programin që implementojmë është Erasmus Plus nga viti 2014. Nga viti 2009 deri në vitin 2019 asnjë student me aftësi të kufizuara nuk ka qenë në mobilitet dhe ne unë si koordinator i arsimit lart bashkë me ekipin tim për herë të parë dërguam Gaddafin Gaddaf Mehmetin në këmbim një vjeçar në Universitetin e Magdeburg. Gjithmonë duke i falënderuar këtu edhe Erasmus koordinatorën Shpresa Ademi që kemi bërë maksimumin që gjitha mundësit t'ja ofrojmë. Edhe tani ati i mbaron mobiliteti dhe është studenti i parë në Republikën e Maqedonisë së Veriut me aftësi të kufizuara që ka marrë guximin të shkojë në mobilitet. Dhe kjo është ajo që më bën shumë krenar. Kjo është pak mendoj hezitim nga vetë studentët apo shiko, ne u hapim këtë mundësi, domethënë mund do ta marrë. Domethënë po flasim për studentët me nevoja të veçanta. Është hezitim nga vetë studentët që largohen nga familja duke zhduar edhe ne kemi qenë pas Gaddafit kemi detektuar edhe shumë të tjerë ku kemi qenë bashkëpunim edhe në bisedime me ta të shohim se ku është arsyeja. Ka qenë pasiguria siç e potencova ai hezitimi mirë, po besoj se këto tabu do thehen. Shpresojmë Gaddafi si të kthehet që shëndoshë mirë, do kemi një turne në përgjithë në institucionit të arsimit lartë që të prezentoj përvojën e vetë, pasi që më ka... Do tjetë motivim për... Motivim, edhe më ka prek shumë pozitivisht ai rast, pasi që ne personave më aftësi të kufizuara kemi... Me nevojat veçantë. Po, me nevojat veçantë, apo më aftësi të kufizuara, po kemi në... mundësojmë që keni edhe person plus që mund përgjegjës për ta e kemi mundësojmë që gjitha medikamentit të ambulojmë edhe kur ja kemi ofruar Gaddafit Gaddafa keni nevojë ndë një shok apo ndë një shok që të marrish me vete edhe ka thonë jo Astrid vetë duat shkoj në më thonë ajo ka qenë motivi im dhe më thonë që më ka shtyrë edhe më tej që tirisim ato statistika që i kemi pat, pasi që është te për motivuës. Ja kemi ofru kretë mundësijet, ka thënë, jo, vetë do, qëkëm edhe besu, jam komunikim të vazhdueshëm, edhe kalon ka këllu shumë mirë. Gaddafi është bërë ajo se pasi që Universitetit e Tovës nuk ka pat marveshje bashkëpunimi me Universitetin e Magdeburgut, mirë po pas komunikimi që kemi ndëllit me ta, është nënshkruar marveshje bashkëpunimi edhe jo është mundësuar Gaddafi që qëkoj. Edhe pranda e thasht, në që fëse nuk ju po qenë studenti të shkojnë në Poloni ku ka marveshje bashkëpunimi, në Gjermani, apo në dënë shkojnë në Danimark nuk ka marveshje bashkëpunimi, mund t'i një coje, edhe në që fëse ka gjutë përbashkët mirë, gjendet ajo gjuhe përbashkët, mund edhe të shkojnë të vazhdoj edhe atje studime dheri në 12 muaj. Kështu që thasht, ne me Gaddafin planifikojmë kësë mërë që të këthejt, shëndoshe e mirë, të nisim atë turnen edhe të sensibilizojmë edhe personat të tjerë që të kyqen dhe të jenë pjese e këti program. Besoj se shumë sende s'kjaru, unë du të kaloj edhe pak të profesion jotë, se je politolog me profesion, po? Magjistri diplomatisë dhe mërëdhënë ndërkëmtare. Ne kemi pas pak maherët edhe Gjenis Sulimanin, i njëti është
i diplomum shkencat politike. Pse ju shkencave politike nuk jeni as antar dege, as antar kryesie qendrore, forumi rinor? Po va kina lom antar zgjedhjesh. Va kina lom punën atine që kanë baru edukat fizike, teknologi ushqimore, fizik, që s'kanë baru hiq atine. Se ato na kanë marë punën. Pse ki hezitim i njerëzve adekuat për të marrë me politik që zakonisht distancohen prej... Shiko, Zopi, kur je politolog, nuk të më thonë që është e paqetërsueshme të merresh me politik, mirë po është e paqetërsueshme të merresh me analiza politike. Mirë po kur she, edhe unë edhe Gjenisi kemi mbaruar bashk në Universitetin Shën Kiriri dhe Metodi, edhe gjithmonë kur kanë marrë prononcime nga ne si për një çështje të caktuar politike, ne gjithmonë kemi thënë, ne vetë na prezentoni si politolog dhe jo si analista politike. Dhe më thënë, kjo ka qenë ajo distinksionit të cilën e kemi bë. Edhe, thash, nuk është e paqetësueshme të merrem me politik, mirë po, unë personalisht për vete, po në fundit edhe me analiza politika nuk merrem, pasi që e shoh që ka kush merret me to. Po, ka një pjesë më, goxha njerëz kemi që merren edhe me analiza. Mirasil, për fund, për shikusit, për studentët sidomos, një apel, një këshill, një sugjerim? Po unë kisha lutur që sa më tepër të aplikojnë, sa më tepër të lodhin Erasmus koordinatorët të cilët i kanë pranë universiteteve AMA, apo institucioneve të arsimit të lartë AMA, ku ata studiojnë, në qëpë se ato nuk i ngjojnë diçka, nuk u përgjigjen, lirisht mund të na kontaktojnë neve në agjenci, ne më pas u hapim përgjigje, edhe i shohim se si ti orientojmë dhe si ti plotësojmë nevojat e tyre. Unë thash edhe njerë, është një ndër programet më të mira që mund të ekzistoj, është programi i cili shumë studente kanë potencua se ndryshon jetën, andaj ju kisha lutur që në qofë se doni të bëni ndryshimin e vërtet jetës dhe të delni për asaj zonës komfort, provojni pasi që ja vlenë me të vërtet si program. Astrid, falemnderit, kaluan shumë shpejt minutat, besoj edhe vete ke pa se mendonë se jenë bo 10 minuta, po kanë kaluan 20 minuta, falemnderit shumë. Falemnderit, Sopi, unë ishte knajtësi dhe thash për programin vete, programin e Erasmus Plus, ne mund të lasim 3-4 dit, pasi ka shumë pare. Po. Në mund e ndëgjua e nizgi. Mund të lasim shumë, mirë po, besoj se ka po ma telbin e dur. Gjerat e nevojshme që ju duan studenë. Gjerat e nevojshme dhe besoj se e kapëm atë mënyrë më plastike, më thjesht që ta kuptojnë. Faleminderit. Pra, shikues të nderuar, tani do të ndjekim videot e Enisit për fund dhe kështu do të mbaroj ky emision me shpresë se do të shihemi javën e ardhshme në të njëjtën kohë. Inshallah se ka po shumë djeg. Kuku, po djeg të pas ka po. Opa, I'm calling, kuku! I am in love with another. Who is this man? He is you. I love you. Marry me, Rebecca. No.